Manastiri i Deçanit është një manastir ortodoks mesjetar në Kosovë, që përvetësuan nga ortodoksia sërbe prej kohësh, e që vazhdon të jetë një mollë sherri në marrëdhëniet në mes të Serbisë dhe Kosovës. Serbët pretendojnë se është një monument i trashëgimisë tyre kulturore, por cila është e vërteta, në cilin vit u ndërtua, nga kush dhe në cila toka, në ato dardane apo tokat e pretenduara sërbe. Në komunën e Deçanit ka mjaft dëshmi dhe në mënyrë të vazhdueshme se në ato toka ka pasur jetesë në secilin periud që nga antikiteti. Përveç jetesës, aty ka pasur edhe besim monoteist, ku krishterimi është pranuar shumë herët nga banorët Dardan. Nga lokalitetet strategjike deri më tash të dëshmuame, ne kemi lokalitete pe mezolitit hash matje edhe disa gjuhën paleolitike, edhe për më shumë janë në mënyrë kontuitive, dhe më thonë deri sot nuk kena ndonjë hiatus kulturor në munges të një populate të njëjtë që ka jetu në këto troje, dhe më thonë që nga paleoliti. Atëherë kur është kriju një herë me homo sapiens sapiensis me njërë në vedishëm të tutje, këtu pra i kemi prezent gjitha këto periudha historike, të cilat dëshmohen nga prania e gjetjeve dhe depozitimi shtresave kulturore në shtresat e tokës, të cilat janë një tregus i sakt i secilës periudh, secilës kulturë edhe secil popull që ka jetuar aty, për më shumë tregon edhe për mënyrën e jetesës, tregon edhe për besimin e tyre, tregon edhe për elementet tjera të kulturës ose traditave të tyre. Tashi, pjesa më e fuqishme që është shumë e dokumentume janë pikrisht kjo periudha e antikës me pushtimet romake tutje, para pushtimeve romake, gjatë mbretërisë Dardane, bas mesjet hershme, mesjet të zhvilluar edhe mesjet vonë, pushtimet osmane dhe deri sot çdo herë nëpër regjistra të popullatës ka dominu popullata shqiptar. Edhe kjo është e vërtetuar, domethënë ka regjistrat qoftë ato osmane, qoftë ato që janë bërë e vetë regjistra serbe, vetë dokumentet e Kosovës, për të cilët Deçanit të tregojnë një pranit më të shqiptarve këtu. Baza dokumentare e tjera arkivore shumë e fuqishme e cila e potencon këtë fakt dhe për më shumë shqiptarët e kanë pranuar edhe Dardanit ilirët kanë krishterim apostolik, që nga jo ko atë janë bars krishterimit. Si pas dokumenteve, slavët në Balkan erdhen shumë vonë, shumë më vonë pas pranimet të krishterimit nga Dardanët. Neve kemi qenë ata që ja kemi dhonë krishterimin slavëve, bile unë të disem për një dokumenti i cili thotë që në Dardani asi herë nuk kemi pas territore sklavini. Sklavini janë ato territore kërë vendosë slavët. Edhe janë tri burime kryesore në antikë vojnë, mesi e teshme të cilat flasin për ketë. Oshtë kronika Monivasjas, Mërkullia e Shëndimitrit, edhe kronika Gjunit e Fesit, i cila flet vetëm për vendosin e sklavinive në territorin e fushës Pelagonis dhe Teselaniku tutje, dhe asli herë nuk flet në territorin e Dardanis. Kjo pas dëshmon për atë vinë kontributive, që këtu nuk është kriju asë njëherë sklavini. Edhe këtë i hidhë poshtë ato tezat që slavet paskanorë këtu në shekullin e 6, që në kanë vendosë shekullin e 7 e tutje. E unë i përjashtoj këtë për shkak që i përjashtoj në baza dokumentare. Këtu praninë e parë të slaveve vendosën përfundimisht ne e kemi të Bulgarët në vitin 868, atëherë ku dhe mbreti i parë serb e bulgar Borisi pagzuhet edhe ato në mes Shqipërisë në Berat. Dhe në anën tjetër studiusa Radmila Popovic, është akademike, thjesht, thotë që neve e morëm krishterimin nga Dardanët, nga Ilirët, nga Shqiptarët. Kjo i bie që asë njëherë para shekullit 9 nuk kemi pas neve gjurëm të krishterimit të slavet. Tashi, nëse nisëm prej faktit që slavet janë popullat në mode, ka levizë për një vend një vend, atër krishterimi është kulturë dhe civilizim për një popullat në mode. Mëso, ne ju kemi dhonë kulturën e civilizimin, edhe atëja, neve në kanë marë, në kanë këthy, dhe mëso, kuptohet me qëfar shabuj në mujnë me vërdetu, me gjenocid, me pushtim teritorë, me zhduke populatës e tjera, gjotë që cila ka vazhdu,
edhe te kisha ortodokse. E kjo kisha ortodokse, fillimisht që pothuajna, ka qenë edhe Hartusja më në fund, e bashkautorin të nacertonis, plonit të zhdukve shqiptarve, dhe gjitha elaborateve tjera që në morrës 20 elaborate deri te i fundit të Miloševićit në Gazipistan, se ka pas për objektiv zhdukve shqiptare. Deri në vitin 1054, nuk ka katolicizëm dhe ortodoksi, për arsye se kisha e krishtër ka qenë kish e përgjithshme, dhe pikrisht në këtë vit ndodhë ndarja zyrtare. Dhe pjesa më madhe shqiptarve vazhduan në mas të madhe me katolicizmin. Manastiri Deçanit u ndërtua mbi themelet e një kishe katolike ilire, gjurmet e mbetjeve arkeologjike janë ende aty, por nuk janë hurumtuar sa duhet për shkak të pengesave që dihen. Por kur u ndërtua objekti që ne e shohim sot? Manastiri Deçan në të drejtë e potencuat që është bërë mollë sherri mes historisë reale të Kosovës dhe historisë, themi, mitike apo jo reale që pretendohet mbi manastirin e Deçanit. Duhet thënë se manastiri e Deçanit është ndërtuar, pra ka datën e ndërtimit në vitin 1327 e 1335. Pashinimin e port, i cili datën e sakson kohën e periudhës së ndërtimit. Këtë manastir e ka ndërtu Stefan Deçani. U thadhen nga studius para prak, o shtonën nga studius para prak, edhe është i njohur fakti së ndërtuesi. Është një arkitekt Vita Kuçi. Është arkitekt Vita Kuçi, të cilës është besu ndërtimi. Le të flasim pak edhe për ndërtimin. Ndërtimi është i kohës, i arkitekturës e kohës, që arkitektura kohës atëherë nuk ka qenë se problemi që ndërën mes ortodoksizmën dhe katolicizmën. Arkitektura është ortodokse e me elemente gotike, romanike që i mbjet kulturës katolike. Dëshitimi, interferimi i kulturës ortodokse dhe katolike ka qenë shumë i interferuar. Pra, trojet arbrore i takonin katolicizmit që nga antika, ashtu si kurse pjesa më madhe e Evropës. Nëse nisëm për plonit dhe manastirit e Deçanit, ajo është një manastir komplet që i takon rritit katolik të besimit të kryshter, përshka këse plan mitria është morë për një kishë në Italia tje, stili romano-gotik të regon qartë azi që është një kishë e rritit katolik, përshkak se në të gjithë sa onë, dhe më thonë, janë elementet romanike dhe gotike, plus i kemi edhe grugollat atje lartë, në pjesën e gjatis atje, e kemi pjesën teritoriale, i kemi gjitha këto elementet cilat flasin në mënyrë të drejtë për drejtë dhe krykë put, që është një manastir me stil romano-gotik, gjotë që e logjika e arkitekturës së kishave bizantine, të rritit bizantin, e përjashton komplet përdorimin e këtyre romanikës dhe gotikës, dhe sidomos arkitektura slave, shkolla e Rashkës, të cilën ta kanë pas pretendime ta quajnë shkollën e Rashkës së arkitekturës së manastireve, kjo është një përjashtim. Edhe çka bie këtu? Këtu ndërtuesi i saj ju ka besu Fra Vita Kuçit. Fra Vita Kuçi ka qenë franciskan prift në diocezën e Kotorit, e cila në atë kohë i ka pas ingerencat komplet edhe në Kosovë edhe tutje këtej. Edhe unë habitim se si ka pas mundësi për më ndërtu një manastir, në thojza po thamë ortodoks, pa pëlqimin e pa miratimin e diocezës, cila ka pas zotësin në këto pjesë ingerencat, i ka pas shtrime deri aty. Pra, manastiri i Deçanit është një kishë ndërtuar nga shqiptarët e përvecuar nga sërbët. Por roli politikës mesjetare sërbe ka qenë përvecimi i objekteve të kultit, nga se ata erdhen pa një identitet të tyre në Balkan. Territori i Kosovës, i quajtur në antik Dardani, kultura, trashëgimia historike, kultura dhe identiteti vet etnik është antik, i trungut të përbashkët evropian. E të mbulu, të përfasuar me kryshterizmi. Kryshterizmi në viset arbrore është i kohës së hershme. Në Dardani
me dokumente vërtetuar se në vitin 325 merr pjesë në koncilet ekumenike katolike, kështë të krishterë, sa tërë s'ka qenë katolik ortodok, po të kishës se krishterë, vitin 1825 merë Dakus Dartania, apo Dakus Shkupi, arcipeshkvi Shkupit, apo arcipeshkvi Dartanis, me armin Daki. Dhe këj kontinuitet, kulturor, historik, është i dokumentuar dhe e në shekullin 7. Arcipeshkvi fundit, është Gjori, është dhe Katelon. Be këtë duhet dhe, se identiteti i unë historik, kulturor, është pan-evropian. Evropë cila konkretizohet me krishterizmin si superstruktur e kulturës moniste të shpoqur në Evropë. Në bazë asaj që ka unë kam volumtu dhe kam pa, Manastiri Deçanit ndërtohet me një marrëveshje të mbyllur, faktikisht, të cila janë duke është në dryqumë për vetëm kam hasë në disa dokumentat e tilë që të regojnë që në manidit për me ngrit autoritetin e tënë dhe për me janjuf papa autoritetin ka dhonë para mi financu kishat sot edhe një perës të që vishë në glasin shkop shkop muzeja thot që në manidit për t'ja ngritur rejtingun, emrin, dinasis në manidve finansuan kisha mundërtu edhe në Selanik edhe Sambol dhe Gjetiv e thash kjo për ndërlidhet me vetë faktin që papatja ka pos interes jetet me e kriju një pararoj tash duke trokit tash vështime të thmanën e pjesën e Balkanit e Europës e gjendore për me kriju një pararoj. Po mirë po si që djetë me pas betejës pa të Kosovës, atë 1380, pak vite pas që ndërtu mëna si dhe që anë gjusëm shekull i aty prafërsisht, ka ndodhë ajo që këta kriju në vasalitet edhe kjo komplet prishet marveshme në Vatikoni. Vatikoni nuk ka sen moj fuqishëm për me pasë në likim edhe këta kesh përdojnë aty fund e kryje. Edhe këto janë dëshmit sa i përket të arkitekturës, apo historia artit cila merret me detajet e vogla, për shkak se e kemi edhe në skajnë jugurë këtu shënimin e Fravita Kuqit, të porta jugurë atje, e kemi Fravita Kuqit, dhe më thonë është të shkrumë në gjuhën e italiane C-U-C-C-I, që lezot Kuqi, të cilin këta nuk e më shefin, bo thëmë Fravito, Fravito, dhe asë njëherë nuk e përmeni Kuqi, pra pashtesën, për shkak se dijes e Kuqi është mbjemë shqiptar, e një fis shqiptar i për hapën gjerë. Tash, po tham të kjo pjesa tjetër pas Manastirit Deçanit se çfarë ndodh. Tash me fuqizimin e Serbisë edhe me lirinë që i ka dhënë vetë perandori Osmane, në atë kohë, u të ushtrimit të fesë, këta kanë përfitu për ati bërshlejkit madhë, që është kriju aty, sfari kanë përfitu për Bizantinasve, mos të harrojmë aty që perandoria Bizantine ka sundur me përgjithë ato territore, këta pretendojnë një shtetë serb. Si mundet të krijohet një shtet brenda një perandorie që ka pasur ngjarjet edhe brenda territorit saj. Shfrytëzimi i dobësisë, dobësimi i Bizantit në njëtën kohë, në pamundësi për me vepru, ta i krijojnë ato formacione, ato një qëri formacione shtetërore, se shteti është diçka pak më i madh, një nocion më i madh, edhe kanë përfituar maksimalisht. Kjo shihet për shembull te Manastiri 5. Në Manastirin e 5 për shembull neve kemi gjurmë, janë disa stela të periudhës romake, janë dy planimetri të dy kishave, ato janë paleokristiane, shihet qartë, edhe te Manastiri Deçanit aty rrotull shihen atje, i kemi ato të gushallëse ato ujëra termal, i kemi ato rrugë që ndërlidhen atje, tash i kemi dy lokalitete të tjera për shamot, të strelësia për mqosht antike vonë, prapë kemi të Resavica, prapë kemi disa vende tjera, edhe vazhdimisht këto kanë qenë ato provat që neve mujmë sot me thonë, që këto vështë është për cilë edhe është bartë një kulturë, pe një kulturë ma të vjetër atyë dhe tutje këtej, edhe tash popullata shqiptare është ajo më shumicë dhe çdo herë që ka qenë prezente edhe në Manastirin Deçanit. Edhe në dokumente slave, si akdhurata e të tjera, thuhet se ata i poshtuan këto treva ku jeton të popullata arbrore e ku kishte të ndërtuara kisha edhe më të hershme se ajo e Manastirit e Deçanit. Akdhurata Manastirit të Ilandarit, lëshuar nga Stefan Emonia, është Stefan ose mbreti kërëzuar, kështë Stefan Emonia mbreti kërëzuar, në këtë akdhurat. Se akdhuratët janë diplomat të lëshuar nga sundimtarë dinastisë Dinamnimanite, në këtë rast është mbret i kërëzuar, i lëshuat manastireve prunat. Me drejt, me këtë dokument, me akdhurat, i lëshuat drejta administrative për të shfrytëzu ato prunat. Për të mështë zotër, me akdhuratën e vitin 1989,
pastaj edhe me biografinë e Stefani Monis shkruan nga Shën Sova e vitit 1204. Thuat tekstualisht. Pushtuam tokat greke, Lapin, Hasin, Drenicën, Dërshkone që thirën, Patkova thirën, Hasin, Memrat vjetër. Pushtuam trevat greke. Kur themi trevat greke, nërkuptuat si ishim pjesë për ndryshë Bizantini, ishim kadrë të sundimit Bizantin. Pra, vetë dokumentacioni slav, në momentin e hyrës e tyre në Kosovë, i quen toka greke. E me qenë se administratë Bizantini kemi pas, po popullat greke nuk ka pas, ka qenë popullat arbrore. Për dhe vërën edhe pak ma qartë, në mesjet, popët jenë diferencuar në dy kuptime, në kuptimin politik dhe fetar. Që të identifikuash në kuptimin etnik, duhet ishe formacion politik, apo të kishe institucion të pavarë kështar. Rrjedhat historike të Kosovës dhe të Arbërisë janë të tilla, pushtimet e një pasnjëshme, para prakisht të bulgarve që u përmendë, e që ishin pjesë kuptimin administrativ religjës, pjesë e arqipeshvisë orit, kadër të ortodoksisë bizantine. Pastaj, formacioni politik në Kosovë, në trevat arbërore del tek në vitet 1014, që se në shekullin 19, në luftrat normano-bizantine, të cilët kishë nërë normanë në Shqipëri, në Durrës, për ta pushtu Durrësin, dhe aty u dul i zëpolitia që thot për Albanët, të njetë me i zëpolitin, ose me një komunitet të njetë politik bizantin, u bënë këndër shtarë tonë. Që të thot? Për ta zbërthyër këtë. Aspekti i ortodoksis në Kosovë është prezent. Dhe këtër të ndarën e kishës katolike mes në vitin 1054, mes ortodoks, rritit ortodoks lindor dhe rritit katolik përëndimor. Po dalim kësisoj, të manastirit dhe qarët, dhe shatë them se kështu është trash identiteti yn etnik historik, është evropian i krishterë. Këto dokumentuat edhe me monumente, edhe me monumente në institucionit krishtare. Për shemë, i peshvija Lipjarit edhe i peshvija Prizrenit, tek vitit 1020, 1327, 1338, shumë ma për para manastirit Deçanit. I peshvija Prizrenit është vitit 1020, i peshvija Lipjarit është vitit 1020, që dalin si pjesë përbërse e është që peshvijë orit, e cila kontrolante ose administrante i peshvijë e këtuhit. Por, do thot, institucione kishtare në Kosovë dhe manastire kishte parma se më ndërtu në kone dinasise në manjitve, edhe ishin të shumëta, po kemi edhe organizimi institucionale se manastire kemi të shumëta, a në kënë Kosovës, po kemi edhe i peshvi organizim institucional, i peshvija Lipjanët dhe i peshvija Prizrenit. Se kurse të mos mjafton të përvecimi objekteve, prisit sërb kanë hartuar projekte për konvertimin me dhunë të shqiptarve në ortodoksizëm. Roli manastirit të Deçanit në dekadën e part të shekullit 20 dhe po thuj se gjithnjë në shekullit 20 edhe zdomas dhe pas përfundimit të luftës së fundit nuk ka qenë korrekt në raport me rrethin dhe qytetarët e Deçanit. Për hirë të korreksis janë me qindra dokumente, sidomos ato osmane, të cilat argumentojnë rolin negativ që kanë pasur prerësit e këti institucioni fëtar karshi popullsis vendas atë Deçanit. Me fillimin e luftrave balkanike, me 1912 dhe përfundimin e tyrë me 1913, në ashtë të quiturën fushata e konvertimeve me dhunë, cilin atë ku e kanë ndërmarë mali zi, sepse si shdijet mali zi gjithni ka pas apetite ndaj teritoreve të Kosovës, respektivisht ndaj rafshët Dukagjinit, e kanë ndërmarë fushatën e cilanit në historiografi konvertimet me dhunë në ortodoksizëm. Dhe në këtë fushat, roli manastirit Deçanit ka pas një rol determinus në realizimin e kësaj politika antishqiptare të malit zi.
njihet në bazë të dokumentacioneve, po dhe në bazë të dëshmive të cilat ka rritur të nxjerrin nga kujtesa atyre që kanë përjetu këtë periudhë, është argumentu se libri Sheku i Drite në Deçan, i një hulumtu si Harun Shabana, i cili ka rrit të intervjiston. Ata cilët e kanë përjetu në lëkurën e tyre në këtë periudhën e ndrimit të fesë me dhunë. Dhe nga ato dëshmi, po edhe nga mbështetërën në dokumentet osmane, ajo ka qenë një fushat shumë e igrë, cila është ndërmarën dhe i shqiptarëve. Generali Malazez Janko Ju Vukotic ka qenë ai strategu shtaraki cili ka pri fushatës se konvertimeve me dhunë dhe në teren një jetë Sav Lazarevic respektivis Sav Bataraj cili e ka udheq fushatën e konvertimeve me dhunë. Edhe në luftën e fundit, periudhës e vitën 1919-1919, Manastiri nuk ka pas rënd, respektive shkreu i Manastiri nuk ka pas rënd pozitiv, sepse janë me 10 informacionet cilat të jep shtypi kohës për disa nga vrasit që ka ndodhur në periferi të malime, respektive të fshatit Ilbush dhe Isniq, por edhe në afërsit Manastirit janë grupet paramilitarat të cilat i kanë kry dhe me vonin kthy dhe janë strehu në Manastir. Po ashtu njëhet edhe strehimi një pjese të forcave ushtarake dhe policore gjatë luftës së fundit, cilat mandej kanë kryer masakra në territorin e komunës Deçanit. Po ashtu ekzistojnë edhe fotografi ku shihet konvertimi me dhunë shqiptarëve në ortodoks, por edhe të tjera që dëshmojnë për praninë shqiptarëve në manastirin e Deçanit. Këtu shifet në një fotografi për shumë duke u fut mosa me të modhe edhe gra, edhe burra e gjithë me përqillën e ushtrisë për fërotull, e cila i ka kry procesionet e konvertimit në manastirin e Deçanit në këtë kohë. Mandej, e kam këtu një foto tjetër ku shifet duke u pakzu një iri me plis, duke hes plisin e nënë, me veshje dhe duke ahe dhujt, duke pakzu, duke beku, dhe më duke pakzu, të kry rritin e pakzimit, më falni, dhe fotografi tira shihen me dhunë duke ndajtur me armë rrëth rrotull, fotografi tjetër shihet ku kanë punu tukën shqiptartë me plisa e manasirë Deçanit bashkë me prishtet ortodoks atje, dhe me thonë që këta kanë bashkjetua e bashkjetin se qëfar për do me thonë unë, përshka këse ka qenë në tyne, e shohim tash edhe duke dali ushtria prej portës kryesore të manasirë Deçanit për mishku këto veprimet, mikry veprimet, edhe pjesë tjera, që ka dhe fotografi tjere që dëshmojnë edhe për rritet që i kanë kry shqiptarët ortodoks në kishën e tyne. E këto janë disa dëshmi që cilat neve veç e forcën ma shumë këtë argumentin që manastiri i Deçanit ka qenë shqiptar edhe deri vonë, deri të i fundit të vojvodve, rrujës të në përshkak të politizimit se nuk i kanë lonë motutje për me vazhdu, ato edhe njerëzit janë vetëdijshëm nëse i pyet Deçanit, edhe rrethinat këtë janë të vetëdijshëm se kanë qenë ortodoks, i njohin mirë brezët gjenerata të tyre dhe nuk e lejojnë që miu përvetsu një trashëgimi për cilë është e shajtë. Nëse gjyshës të gjyshë tëne kanë qenë ortodoks të tilë, është kisha tëne, që është kisha e gjyshës të gjyshëve ti. Me 13 mars të këti viti, Kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi se i kishte kërkuar agjensisë kadastrale që të transferoj 24 hektar tokë në emër të manastirit të Deçanit. A i tha se zbatimi i vendimit të kushtetueses është vendimtar për aplikimin e Kosovës për antarësimin në Këshillin e Evropës. Kurti ka kërkuar nga Agjencia Kadastrale e Kosovës që të ekzekutohet vendimi marrë nga gjykata kushtetuese 8 vjet më parë në lidhje me 24 hektar tokë që u dhuruan manastirit të Deçanit mbi 2 dekada më parë. Realisht pjesë duhet ta themi publikisht, na dikon rreth 8 hektar pe komplet këti 24 hektarshi ka qenë pronë realisht të manastirit dhe qajnët e cila është marë për judhen e pas luftës e dytë botërore, ndërsa pjesa tjetër ju kjo është marë, por me ndryshimet apo me reformat agrarat të cilat i ka zhvillu Jugoslavia parë edhe pashtu dhe Jugoslavia 2, si shnjetë një historiografi, janë shpronsu këto prona nga Penart, ato rrëth 8 hektare shpronsu dhe nga manastiri dhe janë inkorporu në kuadrë të ndërmarive shëshërore, cilat në atë kohë ka kriju sistemi
i Jugoslavisë respektivisht i ka themeluar reforma agrare në emër të të mirave për shtetin. Dhe këto ndërmarje mandej si shihet edhe nga dokumentacioni i kohës kanë qenë gjigande ekonomik për komunën Deçani sepse kanë gjeneruar shumë vend të punës dhe sidomos mjalta e cila është prodhuar në stacionin e bletarisë Apiku ka qenë një nga mjaltat më të mira që në atë kohë ka pushtuar jo vetëm tregun e Jugosllavisë por ka depërtuar në gjitha ato vendet me të cilat Jugosllavia ka pasur marrëdhënie edhe ekonomike edhe diplomatike, sidomos ato vende të cilat njihen si vendet e pjesës së tretë, pra ose vendet e painkuadruara me të cilat Jugosllavia Titus ka pasur raporte pothuajse shumë të mira dhe në farë mënyrë Jugosllavia ka qenë edhe përfaqësuese asaj linje të aty në shtet. Roli i manastirit në raport edhe me shtetësinë e Kosovës nuk ka qenë korrekt dhe nuk ka qenë në harmoni me realitetin e ri. Sepse Kosova mendimin në 99 ka pas një status tjetër juridik ndërkombëtar, por sidomos pas vitit 2008 me shpallin e pavarësisë e Kosovës dhe me njohjen e saj ndërkombëtare autoritetet e manastirit asod e tutje, por as që nga jo dit nuk e njohi shtetësinë e Kosovës. Të është për habi se si institucionet tona gjyqësore me vendime politike kanë arritë godasin, do të themi zhvillimin e komunës Deçanit dhe të privilegjojnë një komunitet caktum fetar. E kemi thonë vazhdimësi dhe duhet ta themi se zbatimi i vendimit gjykatës kushtuese për pronat Deçanit është një rast precedent i cili do të sjellë Kosovës shumë dëm në raport me gjitha kishat politike, cilat janë ndërtuar në periudhën e vitit 90 duke vëlluar që nga prona në manastirin në kompleksin Unërstar të manastirit Stefan në shtu si shkmijet dhe tek të gjitha prunat të tjera. Kërkesa për t'ju registruar manastirit të Deçanit 24 hektar tokë për rreth është veç pjesa e parë e planit e këti manastiri që sunimet i ka shumë të mba. Pjesë e këtyre sunimeve është edhe përvecimi i vendit të quajtur Kula e Qelis që është plot 2 km e 100 metra larg manastirit të Deçanit. Si pas ekspertëve dhe arkeologëve, është e mundshme të përcaktohet me saktësi që bëhet fjalë për një objekt të ndërtuar në mes të shikujve 4 dhe 6, por manastiri po i pretendon si të vetat, përkundërse vetë është ndërtuar në shekullin 14. Kërkesat e manastirit të Deçanit për të përvetësuar lokalitetin arkeologjik Kulla e Qelis, ashtu siç njihet, është i papranueshëm. Sepse arkeologët më të mirë shqiptar të Kosovës, por edhe ekspedita e arkeologëve serbë vitit 1939 e ka argumentuar se ky lokalitet i takon periudhës së antikës së vonë mes jetës hershme, pra shekullit 4-6 të timi vjeçarën që ne po jetojmë. Është mirë që institucionet e Kosovës nuk duhet të bëjnë kompromise sa i takon trashëgimi son kulturore të periudhës antike dhe mesjeve, sepse në fund të fundit gjitha ato lokalitete arkeologjike të cilat janë në afërsi të manastirit të Deçanit datojnë që nga kohrat e lashta, pra që nga ajër, që nga kohrat e lashta. Është me interes ndoshta për opinion të flasim në disa detaje sa i takon çështjes së emërtimit të qytetit të Deçanit, sepse ka pasur shumë polemika sidomos kohëve të fundit në raport me emërtimin a është Deçan i lartë apo nuk është Deçan i lartë, apo është visok i Deçan apo nuk është visok i Deçan. Studimet e fundit e theksojnë se emni i qytetit të Deçanit rrjedh nga emni i hyneshës Dardane Dekana, e cila ka qenë një hynesh vendase, cilin popullësia vendase e ka adhuru ose e ka besu në shenjë të falënderimit për mirësitë e ty në qoftë ato të bujqësisë, të natyrës, pra emri i qytetit të Deçanit është tashmë duke u mbështetur më të madhe kjo të ri rrjedh nga emri i hyneshës Dekana, e cila ka qenë një hynesh do të them pagan e popullsisë vendase ilire. Sot manastiri i Deçanit është i rrethuar nga muret e larta me tela dhe tanket 24 orëshe për ta ruajtur nga ata që ndërtuan, u falen dhe mbrojtën gjatë gjitha periudhave gjakatare që kaloi gadishulli balkanik.